Gruaja e burritim e regjitë të Kiço Londos është komedia që u shfaq në skenën e teatrit Petro Marko në Vlorë. Mbrëmja së premtes u shoqërua me një harmoni të qeshurash dhe duar trokitjesh, një lojë keqkuptimesh, seri gënjeshtrash, ironi, satirë dhe shumë humor, të cilat u sinkronizuar në mënyrë perfekte nga aktorët e teatrit Shëtitës Çajupi. Regjizori Kiço Londo, gjithashtu drejtori i teatrit eksperimental Kujtim Spa i Vogli, me shumë emocion tregoi kënaqësinë që mori nga gjithë publiku i Vlorës dhe të gjithë atyre që e mbështesin në çdo shfaqje teatrale të shfaqur ndër vitet e karrierës së tij. Kjo shfaqje e parë sonte edhe është e pabesueshme. Ky impakt me publikun. Unë jam në gjendje pak të emocionuar për momentin. Gjithsesi ju falenderoj që ishit me ne, që ndatë emocionet me ne, në nërë në veçan duhet të falenderoj publikun e Vlorës. Nuk, do më thënë, nuk mendoje që do të kishim këtë impact me publikun, por Vlora është Vlorë. Vepra u përcoll me një arritje profesionalizmi nga aktorët të cilët u ngjitën në skenë, ndërkohë që ata treguan pak nga eksperjenca në fazën përgatitore të kësaj shfaqjeje. Kemi rreth 2 muaj që punojmë për këtë shfaqje, kanë qenë prova intensive, ka qenë një eksperiencë shumë e bukur, me kërë kemi shkuar shumë mirë, gënjatët na pritën shumë mirë, unë vetë jam nga Vlora, dhe ishte eksperiencë shumë e bukur. Do të rikthehemi për sinematin të Petro Marko? Nuk e dihemi edhe nesër. Po, i presim të gjithë gënjatët dhe gënjatët të na vinë. Shfaqja u ndoq me shumë kënaqësi dhe u prit mjaft mirë nga publiku vlonjat. Arti nga Luksemburgu këtu për pranë të sa e parë tabelën aty me komedi me vrapëlla. Oh, u kënaqsh shumë. Jam me emocion. Oh, falendet, emocione pa fund. Kënaqësi me regjizorin që çon ndo ashtu. Shumë bukur. Shumë bukur. Si gjithë aktrimet dhe provokimi i talentit. Një lojë e bukur aktoresë. Fal aktorëve të mrekullueshëm të zgjedhur me kujdes dhe fal vëmendjes të jashtëzakonshme ndaj detajeve. Shfaqja shkaktoi shumë të qeshura dhe emocion tek të gjithë qytetarët e pranishëm. Komedia Gruaja e Burritim do të shfaqet 2 netë rresht në Teatrin e Vlorës në orën 19:30.